Mirëmbrëma, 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 mirëmbrëma. Daniela, ajde këtu shpejt. Ti që të pëlqejnë kudjet. Ja të kemi së bashku në ekranin e Top Channel në spektaklin e katër të 1001 pse. Faleminderit për vëmendjen tuaj, faleminderit për dashurinë që na keni dhëruar, faleminderit për gjithçka që keni bërë për ne gjatë këtyre javëve. E ndjej me të vërtetë që na ndiqni me shumë dashuri dhe me përkushtim çdo të shtunë dhe pa diskutime edhe të dielave në ritransmetimin e programit 1001 pse. Dhe sonte 10 fëmijë të mrekullueshëm në panelin ton, përballë 3 personaliteteve, do të bëjnë pyetjet e tyre shumë origjinale, ndërkohë që paneli ka ndryshuar, kemi 3 hyrje të reja. Pa humbur kohë, unë ju prezantoj me njëherë yjet e mbrëmjes së sotme. I pari është Edisi. Ja, këtu është motori, këtu është ajo, marmita. Tapë, ja fusë tapën marmitës. A dhe që ndodhë, po ja fusë tapën? Që ndodhë, ngarkohet motori, rikëshu. Edis Hasa, 9 vjeç, shkon në klasën e 4-të, anglishtën e ka mësuar në Indonezi, bën pyetje të zgjuara, Edisi! Shumë mirë. Ne kemi kaluar një ditë shumë të bukur bashkë me Edisin edhe me çunat e panelit të 1001 pse. Po do t'ju tregoj pak më vonë se çfarë kemi bërë. Jemi kënaqur atë ditë. Po. Shumë. Okej, mund të shkosh të ulesh. Faleminderit edhe. Do të vijë e dyta në panelin ton, bukuroshja jon Jera. Kur rritem, nga dikindja rritesh. Shira Sokolaj, edhe për pak fare është 6 vjeç, shkon në klasën e parë. Jerës i pëlqenë shumë pizza me 4 djathrat, e kujt nuk i pëlqenë. Jera! Unë thash edhe për pak fare je 6 vjeç. Pa. Sepse qëfar ndodhë? Ka ditë lindjen. Ka ditë lindjen. Por të ta urojmë atëherë kur të jetë ditë lindja, mirë? Pa, mirë. Mund të shkosh të ulesh të Edisi, faleminderit. Atëherë, jemi tek prezentimi i yllit ton të tretë. Në fakt, në do kemi 3 hyre të reja, por 4, jam gabuar unë në fillim. Kemi edhe një vajzë të vogël që ta prezantojmë në fund fare. Tani është momenti i Diorës. Diora. Do njerë, janë grinos babi, mami, njerë. Nisën babi o babi, lëra mami punë të vetë. Lëra mami punë të vetë, so të doj mami. Ti s'ke punë, rri këtu në televizor, shrujtëse. Diora Lubani është 8 vjeç, shko në klasën e 3, për Diorën personi më i rëndësishëm është Zoti, ndërkoj që vëndi i preferuar është Taraca, aty ku Diora ka bërë dhe një shtëpi të vogël. Zonja dhe zotri, mirë presim Diorën! Shkon Diora me njerë në vëndin e saj, në panel. Ndërkohë që dal nga dal, do të prezentojmë tani një tjetër vajzë shumë të bukur që ne kemi knajsin që ta kemi tek 1001 pse. Ajo është Gedi. Bënë vrap atë vetë me cje? Jo, bënë vrap me amin e përsim të lokali me babi. Gedi është 9 vjeç, i pëlqen piktura, nëse grumbullon shumë lek do të blej një qenush dhe po ta linte motra të luante në kompjuter do t'i jep të motrës 10.000 lek. Gedi! Të thamë që se ishte hera jote e parë javën e kaluar tek 1001 pse, cilat ishin komentet? Ishin nga më të ndryshmet, kanë qenë shumë. Besoj kanë qenë komplimenta kryesisht, apo jo? Më shumë t'i kanë bërë djemt apo vajzat? Djemt nuk e tregojnë. Po, ama, kuptohet. Ke shumë, mund t'i lesh. Një tjetër djali cili vjen për herë të parë tek 1001 pse për të bërë pyetje. Sot ai është Alensi. Çfarë do t'i blije ti mamit po të kishe 100 milion lek? 100 milion lek mund t'i blija një shtëpi të vogël, që mund ta kish edhe për veten dhe për mua.
Një makinë të mirë, një jastëg në formë zemre. Alesi është 9 vjeç, shkon në klasën e 4-të, i pëlqen futbolli, dëshiron të blej kukulla vajzave që pëlqen dhe thot se fjala të dua godet më shumë. Alesi! Pse godet kjo fjala të dua më shumë? Sepse për fjalën të dua, domethënë që do një njerëz shumë. Po, po kur nuk e do shumë që e do kështu si me gjasme, çfarë i thua? Kam gjallë. Të kam gjallë. Ta mbajmë parasysh. Alensi, si shkoj me atë vajzën? Pa mund që folëm atë herë të zyra. Qa u bë? Mirë i ke punët apo? Mirë i ke, okej, nuk nga të svojmë më. Mund të ullesh ati e tek shokët edhe shoqet. Vazhdojmë pas Alensi do të vi Davis. Qfar është politika? Mami ka vjedh votat Henry. Henry shoku im. Se Henry s'me në lezim bashën, unë jam e Dirama. Ashtu, a? A i mi ka vjedh votat. Ky është Davis Mele, 5 vjeç, shkon në Kopësh, do të bëhet doktor se i pëlqejnë skeletet, ha qep me lëng supe. Devisin e kanë nxjerr nga barku doktori, kurse motrën e tij e kanë nxjerr doktoresha. Devisi! Devi, mira? Pa. A? Pa. Shikon sa studio e bukur? Pa. Shikon sa shumë njerëz ka këtu? Pa. Kush është më i bukri? Kush? Ti je më i bukri këtu. Ha? Pa. Okej. Okay. Gjithmonë me sy të plot jetë, me energjinë që e karakterizon, Erxhani. Më pëlqejnë gocat e mëdha. Aaaa... Për qenë dhaja? Po, për shumë dhësa më shajota. Erxhani ti për qenë gocat e mdhaja, për shumë dhësa më shajime. Erxhani është 7 vjeç, gjithmonë thot që loja shpia shta shpif, me që datë këtu bën lojra shumë të bukura. Erxhani! Ato gocat kështu sa mosha imet kanë bërë një kompliment gjatë tyre ditëve? Jo. Fare? Fare. Po ato të voglat? Jo. Asnjë gocë nuk ka thënë fare sa bukur del aty tek emisioni, sa bukur i bën ato pyetje, sa bukur ishe veshur, po ku del kështu? Jo. Asnjë koment, ha? Asnjë. Po çfarë nuk shkon? Si është kjo punë kështu? Nuk e di? Nuk e di. As nga këto gocat e emisionit këtu, as Gedi, as Jera, as Djora nuk kanë thënë asgjë? Asnjë. Pse nuk e keni varur Erxhanin me gocat? Mirë, në rregull. Shumë mirë. Do të vi tani vlonjatja jonë, Anja. Kafshën? Po, më pëlqen shumë. Unë edhe në pallat që janë tani edhe kam akoma një shumë. Si ka emrin? Guf. Guf? Guf. Guf? Po. Është çun apo gocë? Çun. Kemi edhe një gif, është gocë. Gocë. 8 vjeç, thot kur do dikë, nuk i thuhet do të thjesht të dua. Duhet ta ndjesh me zëmër. Anja! Je bërë ndonjë kompliment Erxhanit këto kohë të fundit? Ja. Po pse? Sepse vajzat janë më të mira. Mirë, rregull, okej, mund të ulesh, çfarë përgjigje? Kemi femra të forta në panel, dhe të vetëdijshme që janë më të mira. Ah, kush vjen tani? Pesha jonë e rëndë, 89 kile, Bjorki. Në fakt, kur më thrasi mia, për këthe, më thrasi mia, kush? Bjorka Lia, tani.
Tani më i famshëm për të gjithë, le ta thrasim të gjithë së bashku. Bjorkush! Nuk jetë ajë që rëndë, ma, nuk jetë ajë që rëndë. Ja, rëndë, pa këtë do të këtë dëgju ka binte. Sa kile jeti tamam, tamam? 36! Po pse më kanë thënë mua që ti je 89 kg? Ha, e ke dëgju gabim ti fara. Thua e kam dëgju gabim edhe çfarë që më the kam shkuar në 129? Ja! Por është aka? 129 nuk shkoj kurrë, po unë më thash për like-et. Për like-et që ke marrë në Facebook? Po! Shefi! Sa like e kishe në 129? Ej, po tani sa mi arrit. A, ti arritur tani? Sa like e ke shkuar? Nga 150 ca. 150 ca? Po, Edisi, sa like e kishte? Më pak. Më pak. Por Gjani? Edhe më pak. Edhe më pak. E Gjani, zishtë e fara. Sishtë e fara Gjani të like e të? Po Anja? Anja, vetëm 190. Vetëm 190. Po Danieli? Danieli se kishtë arrit kupa. Ha, sa e kishtë Danieli lajka? 200 e sa e kishtë Danieli, ja? Me gjitha të unë kam përshtypjen që pas emisionit të sotëm edhe javë pas jave do të rriten edhe ty lajket shumë, sepse gjithë të duan tani. Mirë? Pa. Po për këtë hyrjen kështu nuk të kam kuptuar asë një herë. Këtë kështu. Qa do më thëmë? Hyrja kështu? Për këtë. Fantazi. Fantazi, shumë fantazi e bukur. Ok, shkëtë shkëtë. Me qënë se jemi tek fantazia, një tjetër vajzë të cilën në shikoni për erë të parë sot tek 1001 pse. Ajo është Argista. Unë du të bëmë kësu, balerin kësu, si ti të gëjë, bëmë balerin kësu. Argista Troplini është 5 vjetë, shkon në Kopësht, është nga Durrësi, do të bëhet balerin dhe futboliste, i pëlqen piktura dhe dëshiron që të jetë çun. Argista! Çfarë mrekullie që je ti, sa e bukur që nge bërë sotë. E je vetëdijshme. Kush ka veshur këtë fustanin ka ishtë bukur? Mami. Mami. Të kanë lyer me xixa, flokët me xixa, vëthi vëth, fustani me rruza, këpucët me flutura, me lule, e mrekullueshme. Argista, do në tregosh pak që të tregojmë edhe këtyre. Qfarë të pëlqenë të bësh kur të rritesh? Piktore, parokire, të bëm dhe suboriste. Suboriste? Futboliste. Ti ke ndonjë shok ose ndonjë shoqe? Ja, më kam shok më shumë sa shoqe. Ka më shumë shok sa shoqe. Ti do t'i jesh çun kur të rritesh apo goc? Do t'i jesh çun. Do t'i jesh çun. Di njëri si bëhet çun kur rritesh? Nuk e din ta. Si do bëhemi çun? Si do bëhesh çun ti kur të rritesh? Hë? Nuk e di. Argista ka qenë me mua në zyrën time një ditë të gjatë, kemi qëndruar bashkë, kemi bërë biseda, më ka treguar për familjen e saj, më ka treguar sekretet e saj, kemi bërë lojra, shohim një pjesës të qëndrimit tonë aty dhe rikthehemi më njëherë pastaj në studio. Të bërë kopën me dita ti? Aha. Kush ta ka bërë? Parkera. Parkerja, të ulesh aty? Ok. Sa burje veshur, kush ta veshur kështu? Argista, si trasim shkur ty? Gista. Gista. Sa vjetë që? Argi. Argi. Sa vjetë që e të zemë? 5. Nga i në origin? Nga Durrësi. Nga Durrësi? Për jeton këtu në Tiranë apo në Durrës? Ja, në Durrës. Po pasaportë në bëhë këtu në Tiranë. Sa veta ka familje ote? Ato këtë shpis ti me mami, babi, nëna, gjyzi, una. Unë zdua si gjo se po të kise motër, motëra të qatë, po të kise dha, a i dëmë të të loste. Kësë që unë zdua asë të tëmë, asë të fajsë. Do të jesh vetëm ti? Pa, se në pri, unë, mami këtë do bëjë punë të vete, edhe bebi qa, edhe unë zdo se gjo, le pa gjo. Unë ikën kopës. Ikën kopës, ti? Po ma zdite?
Ma, mami, i kom pun, unë ri me nonën. Aha, ri me nonën, më këllos t'i ke shpia. Asë, më pikë tiroj. Do më këndosh një këngë? Pa. A kurën ke ditarja, sot e lezika, më për të betarja, dhe matematika, që të për në libra, e mora ke dore, i kë kura ika, se po më preckore, ma më së të rita, më kja më sëmi, po kjo më ndajimi, se se ti do zi, sot e dusko në sko, të bëhem e ditur, që se që më e kukur, pëse rrje më zitur. Kjo është artista jonë. Ju pëlqeu, besoj, vjersha, mos thoni që nuk e kuptuam, kot, se gjithë e keni marrë vërse për çfarë bënte fjalë, apo jo? Do ta themi edhe një herë vjershën? Ja. Pse? Po un kam qejf ta dëgjoj edhe një herë. Pse? Ta pyesim një çik mamin, pse kjo mami nuk rri me ty, po rri me nonën kjo? Ku është kjo mami Argistës? Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Pse nuk rri me Argistën ti mami? Po se kam çik punë. Mami shkon në punë. Po babi çfarë bën? Edhe babi. Edhe babi shkon në punë? Po. Po televizor ku shef nga këta të dy? Babi Natën. Babi shef, çfarë programe shikon babi Natën, fal? Se filma aksion. Filma aksion? Aksion. Çfarë aksioni shpirt? Me luft. Me luft, babi. Po ti nuk të lë fare të shofësh televizor? Ja. Pse? Ja. Po pse nuk të, qa ke qëfë të shofësh ti në televizor? Bëmbengun. Bëmbengun. Do babi do të na lësh që të shohim një çik më tepër bëmbengun? Patjetër. Ëh, do të na lër babi që të shohim? Mirë. Do themi tani publicitet do rikthehemi pastaj bashk? Okej, okay, te kamera aty sepse historitë e Argistës vazhdojnë edhe pas publicitetit. Argista thot publicitet tuaj aty. Publicitet. Shumë bukur. Unë jam sërish këtu me Argistën, e cila ju thash në ka rëfyër për jetën e saj, për veten e saj, për ushqimet e preferuara, edhe për situatën në familjen e saj. Pak momente më përpara, ajo na tregoi që babai ri dhe shikon Silma, pra filma në televizor, deri në orët e vona të natës, por ka rëfyër më tepër. Shohim bashk rëfimin e Argistës edhe pastaj e komentojmë këtu në studio. Mirë? E shohim. Po mami, çfarë bën në shtëpi Argista? Jo, mami është punë, më gjithë babi. Në punë? Po në darkë? Në qa bëjnë darkë? Është lëngju, babi se filma. Shë filma babi? Pa. Po mami? Mami është lëngju me mu. Lëngju me ty? Nuk flenë me babi mami? Ja. Pse? Po se më qasë qarë e mami, në gaza të. A shë, në gaza të. Po babi më flenë? A? Babi me të flenë? Vetë, po nuk shlenë e. Shlenë, dy më të natës se silë. Ashtu, a? Silma. Shë filma? Po mami me babi në zhjenë ndë një? Ja. Asë një? E kanë gjanë një i tjetërin? Pa. Jënë martuar e ta? Unë i kam so mami, si me në gjërë, unë du të i gjërë mami që ka sitë, po mami sot, unë zëte i kemi djekë, i kemi djekë. I ka djekë fotografite? Pse? Po mami që gatuan? Gatuan mami në shpi? Pa. Që gatuan? Kemi marrë një këso që blenë në pulë, vetë në koska, e blenë një këso, e hapin qesë, i sotëm ato të koskët, i sotë ato, i bënë ato, e sotë në sobë ato, e zinë ato po 2 minuta, aha, po më gjithë gjith letër. Ashtu, a? Kësa si shpë mirë, t'eshe vogël, apo t'eshe rritur? E rritur. Pse? Ti bës pu mamit. Tjetë? Si ta ndimës mamit, të las pi, të las e nët. Tjetë? Të las robët. E ndimën ti mamit? Pa. A, që i bën ti mamit? Ne, ku vjen në kosin, vjen dhe mami, unë bëj pu në mami, ku se babi e flen lartë të dhoma. Flen lartë të dhoma, babi? Po babi zbohë asë punë, a? Po pëse? Babi se sinu, nuk se gjum, asë dita në sta, vetëm për zë sinu në kësë natë. Do doje ti të kishë në gjarë mamit apo babit? Unë besa të në gjasa mamit, po vetëm na së të kom gjarë. Se në që kësi tyre, mu më ka gjatë harës.
kopjes. Halët? Po. Ashtu, ha? E ke ngjarë komplete fytyra? Po. Aha. Kush komandon të shtëpia jote, Gista? Mami apo babi? Babi. Babi? Qa urë dhe ashtë një paj? Kusët babi si ka unë buk, atëra ble gjora dikjarë. Ska unë buk, kusë ble. Qarë do kishe qefti të merje se nërat këtë vit? Të vit, blesa një shtëpi të ishte e marë, të isha vetë, mësoj që pia. Çfarë kuptuam ne nga rrëfimi i Argistës? Që mami ka djegur fotografitë e dasmës një. Që babin e ze gjumë, si e zinte babin gjumë? Kur shikonte filma me telekomandën, si e zinte kështu? Ashtu. Edhe që babi nuk bën asnjë punë shtëpie. Pse babi nuk bën asnjë punë shtëpie ti? Babi ke shumë me gjonet e kuzhinës, edhe me shumë i cibi nga jashtë, edhe shes edhe vetë, trektoj edhe vetë. Bën edhe i qik e klam babi këtu ke emisioni, për atë rast edhe. Mami, pëse i ke ndjekur fotografi të dasmës? Po, janë ndjekur gabimisht, normal. Janë ndjekur gabimisht. S'keni asnjë fotografi që Argisa të shohi, s'keni që në nuse? U, sa keqës pas kemi. Ta bëjmë mami një ditë nuse ta shofim? Ta bëjmë edhe një nga fillimi? Ha? Si me ndonë? Po? Mirë. Ne do vazhdojmë rëfimin e Argisës. A martohet Gjinkalla me Zilonjën? Martohen. Kur martohen? Kur martohen ta? Vetëm ku vjen ajo vera kësu e vëdirës. Ku vjen vera? Kur vjen vera? Si bën kësu, si bën burin kësu, edhe atëherë martohen. Atëherë martohen. Bën dasëm të madhe? Pa. Kush është më i mirë, speci i kuq apo speci i jeshit? I si. Pse? Se në gjë nuk është djeks. Në gjë nuk është djeks, pesat e kuq janë djekse? Pa. Aha. Në qa qumë që bëhet djathë i disë? Djathë i disë bëhet me qumë është? Bele. Pse bjen gjethet nga pema? Se në që si rënë erë, edhe si rënë dhe borë, edhe bësi, edhe si rënë erë, edhe bjen ato. Pse kur bje shi lagimine? Po, bim buburinat. Pse portokalli është një gjurë portokalli? Portokalli, me që është gjurë portokalli, një gjurë dherë linda e, edhe bëtë i si. Në pasaj bëtë gjurë portokalli, po në. Po një Amerikanë, dhe që është? Ja, stetet. Po një italian? Italian. Vita janë të janë, në që vina Sipria e rrinë dë muaj atë edhe e bëjë shpinë atë janë. Po i ballerina, që punë e bëmë? Ballerina? Ballerina shkojnë atë i lejnë gotët atë, i këtë mamët e vinë ato, vinë përzatusët të cënë vetë këtë mamët. Edhe bëjmë ballerina të këtësejnë, bëjmë balet. Janë të bukra balerinat? Pa. Qa bën një balerin? Nga më gjesë dhe rindak, ma të regojnë që. Nga më gjesë dhe rindak? Ha. Nga më gjesë dhe rindak, i herë bërë këtësi. Pëste, nda arkit ku bërë ta, bërë që balet su të rikau. Kaq. Kaq, okej. Ja pra që farë bënë balerinat! Argista. Unë jam knaqur shumë me ty atë ditë. Edhe publiku besoj duke të njohur më mirë, do të knaqet akoma më shumë. Do shkojmë tani tek shokët dhe shoqet sepse do të prezantojmë personazhin e parë që kemi të ftuar sot. Okej, ti shko atje, unë po ngrihem ndërkohë. Dhe me knajsi do të sjellim të ftuarin e parë për sonte tek 1001 pse. Kush është ky fëmijë? Një ndër emrat më të mëdhenj të kinemas shqiptare, në fëmijëni, shquhej si shkataraq dhe si hutaq. Ka përfunduar edhe në polici, ku është ndëshkuar të qëndroj për 2 orë brenda në dollap. Kam kënaqësinë që të kem tek 1001 pse, zotin Piro Milkani! Mirë se erdhët tek 1001 pse, për balë fëmijëve,
ju besoj në jetën tuaj gjendeni shpesh përballë fëmijëve apo jo? Natyrisht, po jo kaq shumë dhe kaq shumë të bukur. Janë të mrekullueshëm fëmijët e panelit tani, janë gjithashtu edhe shumë kurreshtar. Atëherë, mua më bëri shumë përshtypje vajtja në polici në fëmijëni. Si është kjo historia e këtij ndeshkimi kaq makabër, dy orë në dollap? Nuk e di nëse juve deri më sot keni bërë ndonjë gabim. Po, në moshën tuaj edhe unë kam bërë një gabim, po gabim të këndshëm se do t'ju tregoj pse. Unë isha 10 vjeç, shkoja në shpinë e pionerit në Korçë, dhe aty në ato borin e shkollës kishte e shpisë pionerit kishte një pemë të bukur, kishte e pemë të tjera, dhe ishin pjekur ftojnët. Do me thënë, ka qenë janë në këtë kohë, këshu, fund shtatori, fund tetori, fillim në ndori vjeshtë. Dhe një djalë që e kisha në mallë, që pak vetëm emrin i dinja, më tha, hajde të vjedhim këto ftojnët. Hypëm në pemë, në vodhëm, drejtoresha na pa, mbylli portat dhe lajmëroi policinë. Shkuam polici, na mori polici, unë në të ftojnë e hodhe, i thash, policit s'ka, mund të, a ma një e kisha fshehur këtu. Ajo nuk e vurire, vajti atje, shefi policis i zemruar, që kanë bërë, kanë vjedhur, tha. Kanë vjetur ftojnë të shpisë pionerit. Edhe më futën një dollap. Nuk e di një orë, dy orë, po ishte koha me gjatë që mbetën mbyllur aty. Mas dy orë është më në fund në aliruan, dhe mund t'ju them që nga jo kohë nuk kam vjedhur më. Ishte mësimi parë. Është mësimi mirë. E vura mendjen time që të trazosh që në tjetrit nuk është gjë mirë. Po nga jo një gjarje, fitova një shok shumë të mirë. Ajo shoku, që vetë Anestiguri, kanë kaluar që atë kohë 60 vjetë dhe jemi prej 60 vjetë shok. Unë u bëra ju që u bëra, ju bëjë njëri shumë nderuar, të cilën e përshëndesim. E përshëndesim pa tjetër. E përshëndesim pa tjetër. Teksa ju po tregonit të historinë, unë po mendoja, po sot valë, qëfar do të kishin dashur fëmijët që të vidhnin, se në qofë se më vërpara, neve në shkon të goja lën nga ftojnët, nga kumbullat, nga rushi komshiut. Qëfar keni vjedhur në njerë? Vjedhur në thojnë, za? Ndo një gjë juve? Ka, herë Gjan, qëfar ke vjedhur ti? Një bajame dhe një mandarin. Mos i vodhe gjëtë dhja aty ku ishim bashka, po jo? Ja. Ja, okej. Po, ha, Adis? Njerë, isha zgjuar natën, edhe po merë teoria shkova të frigoriferi, mora të sa gjë. Pa, ato, ajo nuk është vjedhje se keqe në shpinë tënde, apo jo? Shka gjë. Ajo, nuk quhet. Ha, Devis? Unë nuk kam marrë gjë vjedhje. Mirë, shumë mirë që nuk e bërë vjedhje, dhe nuk duhet të bëni vjedhje, ha? Unë s'ka bërë farë. Për ty s'mu kam dyshim. Okej, atër, ja ka ardhur dhe karigja e Zotit Milkani. Do t'i bëjmë pyetje, Zotit Milkani? Gjithë kur eshtjen tuaj do t'a shuajmë tani, a jesh gati për t'ju përgjigjur? Kush fillon i pari? Të shojmë? Atër, fillon Anja. Zotit Piro, ju e keni marrë gruan me dashuri? Direkte në temë, Zotit Piro. Gruan e keni marrë me dashuri? Për fatë të mirë, po. E njini ju gruan e Zotit Piro? Po. E njini? Po. E dini që ka qenë një nga vajzat më të bukurat të Tiranës dhe vazhdo në të betet një nga femrat më të bukura? Po. Pa. Apo jo? Po. Tjera? Është më mirë që një artist apo diplomat, sepse unë di që keni qenë ambasador në Çeki. Si është më mirë? Më mirë të jesh artist. Është më mirë të jesh artist. Bjorki! Qunin e ndeturove ti që të petë regjizor, apo deshte vetë? Jo, absolutisht jo, absolutisht jo. Ashtu, a ju deshit bëj vetë, dhe unë nuk mund të akundështo një. Ka dashur vetë. Halenc? Unë ti që një regjizor. Ke përvar të bësh në njerë film horror? Unë kam bërë të gjitha lojet e filmave, komedi, filma historik, me luftë, temat ditës, kino komedi, horror jo. Okej, e disi. Kam parë në internet disa emrat të filmave të tu. Përse nuk ke bërë filma për fëmi? Kam bërë Fraktura. Në vitin 1983 kam provuar të bëj një film për fëmi me skenar si pas një tregimit të Flamur Topit, skenar në shkruaj Dimitra Anagnosti. Ishte një film i mirë, po jo shumë i mirë, sepse Teta Gjanua,
Gjam ti se keku, okej, ka bërë shumë filma për fëmi, ka bërë më të mirë se Fraktura. Mirë, vazhdoj me pyetjet, hërë Gjani. E vërtetës është historia e trishtimit të zonjës të Schneider? Ai film mund të quhet film autobiografik, sepse ka ca histori të vërteta, po është një përgjithsim artistik. E vërtetë është që ngjarjet të zhvillohen në Çeki, e vërtetë është që unë kam qenë me shokët e mi Çek dhe Slovak po në atë vënd, dhe në atë vënd e u gjirua filmi, por ka dhe disa të gënjeshtëta të cilat ambalazhojnë me atë që quhet film artistik. Pra, është i trilluar një përgjithsim. Po, Djola, Djora. Po që grua juaj është ka që më bukur, i keni bërë në njerë serenat për shbalkonit? Serenatat, unë gruan time kam njërë në Tiran nuk bëhen serenata. Unë kam të gjuar serenata në Korçë. Atje po janë bërë serenata, unë s'kam bërë serenat, po kam, me qenë se kam banuar në një shtëpi me tezën time dhe ajo kishte edhe një vajzë të bukur, kam të gjuar kur vinin ata djemët korçarë, dhe e kujtoj dhe si tani, këngën që këndonin, ajo ishte e unë të du, por s'kam guxim se jam basi dru. Kishte ftohtaj? Gedi. A ka mundësi që një regjisor shqiptar të marrë një çmim Oscar? Në botë, në jetë, çdo gjë është e mundur. Dhe pse jo? Pse jo? Po, Anja. Zoti Pira, ju kam vetur një gjë pishmën që nuk e keni realizuar në jetën tuaj? Në një pishmën, se është në Vlora. Më duket se jo. Më janë plotësuar të gjitha. I ka bërë të gjitha. Erxhan. Kujtja keni dhuruar filmin e zonja Schneider, ë? Dhuruar apo dedikuar? Kushtuar. Okej, kujtja keni kushtuar filmin? Ja kam kushtuar zonjës Schneider. Si të ra që u bërë ambasador, si ndodhi? Si ndodhi që u bërë ambasador? Po. Ndodhi që unë kisha studuar në Çeki 6 vjetë, e njith një vënd, e njith një gjuhën, erdi momenti i demokracisë, dhe unë isha angazhuar në një parti e cila propozoj që unë të shkonja dhe për të shkuar atje duhet të firmosi kryeministri, presidenti, ata me nduan se mund të bënja këtë punë dhe këtë shkova. Po, Djora. Me që jeni, keni qënë regjisor, si ishte puna, e vështirë apo? Si është puna e regjisorit, është e vështirë? Një këshu historian filmi thotë ndër profesionet moderne, puna e regjisorit është nga më të vështirat në botë. Është lodhje fizike, është lodhje mendore, po është dhe knajsi shumë e madhe. Bjorki? Kush është filmi jote i preferuar? Cili është filmi që kam bërë unë apo për të tjerët? Për vetën tënda. Film që ka bërë vetë Zoti Milkani apo një film që e kanë bërë të tjerët edhe që i pëlqen? Në që filma. Atere, ka dy loj, ka një grup filma që i kanë bërë vetë dhe të cilët i dua një loj, po dikush ka dalë mi mirë, dikush ka dalë mi keqë, po unë i dua si fëmijët e mi, dhe nga këto filma mund të përmendë, për shembël, Ball për Ball, Zonjën nga Qyteti, Çifti Lumtur, Trishtimi Zonjës Schneider. Pastaj janë filmat e atyre të tjerëve, klasikëve, të mëdhenjve. Unë do t'ju përmend për shembull Amadeusin. Qofse e keni parë. Keni parë Amadeusin ju? Jeni shumë të vegjël. Gedi. Në përgjithësi kur bën filmat ku bazoheni? Çfarë frymëzon? Ku bazoheni? Një film është vepër kolektive, është punë e shumë njerëzve. Dhe unë si regjizor marë oferta nga shkrimtarët, ata me propozojnë, pastaj ka një redaksi që i studion ato, dhe ti e shikon atë materialit dhe thua, e bëj apo se bëj? Kështu që duhet bashkëpunosh me ata që ke për zemër, kështu që ke dhe skenaristin e ke shok, pastaj fillon e mendon për ta realizuar. Hanja. Dhe Gjipiro, si arritë gjithë këtë sukses? Cila është formula, sekreti? Natyrisht është knaqësi kur e dëgjoj nga juve që pas kam pasur sukses. Suksesi do të thotë mbi të gjitha dashuri për punën dhe
përqendrim dhe dashurin atë që bën. Ky është suksesi. Duhet i bësh gjërat me dashuri. Erxhani. Kush ka vënë emrin këtij filmi? Për kë bie kjo daulle? Përse bie kjo daulle është bazuar në titullin e një romani që quhet Dasma dhe titullin ja ka vënë skenaristi që është bazuar në veprën e Ismail Kadares në Dasma dhe ai quhet Xenofon Dilo. E një? Ajo është atje sepse vërtet aty bie një daulle. Ka një daulle dhe diku shtet, po pse bie kjo daulle? Pastaj nga ajo bëhet dhe titulli i filmit. Diora. Me që jeni regjizor, që keni bërë Trishtimi i zonjës Schneider, pse të krijoj në mendje që t'ia vëni emrin Trishtimi i zonjës Schneider? Po sepse në atë film ka vërtet shumë trishtim se ai djali, ai Lek Seriani, që kishte dëshirë të martohej me të, dhe të kryon të familje, nuk mundaj dhe këshu që kjo është një arsye dhe zonja Schneider ishte e trishtuar se kishte bërë një martesë të gabuar. Mirë, e disi. Ti ke bërë një dokumentar për Ismail Kadaren. A është Ismail Kadaren a shkrimtari ju ti preferuar? Në mënyrë absolute, po, është shkrimtari jo vetëm i imi, po dhe i shumë shqiptarve, është shkrimtari me i lexuar në botë, është përkthyer në 40 gjuhë të botës, po kjo nuk do të thotë që s'ka shkrimtar të tjerë. Ndërta shkrimtar shumë i mirë është, por mend edhe një tjetër emër, Triteragolli, që është shoku i Ismail Kadares dhe është një shkrimtar i nderuar. Dhe ju kur të rriteni, duhet të më jepni fjalën të gjithë. Do të lexoni edhe librat e Ismail Kadares edhe librat e Triteragollit. Mirë? Vazhdojmë me pyetjet, Alensi. Kush ka qenë filmi jot i parë dhe si e ke quajtur? Filmi im i parë si ka dy lloj filmash të parë. Filmi im i parë si drejtor fotografie apo si operator që e kam xhiruar është Detyrë e posaçme dhe është xhiruar në vitin 1962. Filmi im i parë si regjisor është Nga dhënimi i vdekjen. Dhe vazhdoj me Gedin. Pse keni bërë një dokumentar për Ismail Kadaren dhe se keni bërë për Sali Berishën? Se aty janë, ha? Për Ismail Kadaren, që ka 60 vjetë që shkruan, a i ka qenë 11 vjetë, si që thotë dhe vetë, kur ka shkruar poezinë e parë, ishin bërë shumë intervista, po çuditërisht nuk ishte bërë asë një dokumentar që tregonte si u lindë, si u rritë, ku studioj dhe qëfar bëri. Pra na e bëra për Ismail Kadaren. Filmi tjetër do tjetë për Triteragollin, dhe pastaj të shofim. Mirë, në regull. Qofse do dokumentar për Sali Berishën, ke një stacion që jep gjithkohës. Vazhdoj, me disi. Si ka qenë të punosh me aktorin e famshëm italian, Michele? Si ka e mërë aktorin? Michele Placido. Po. Michele Placido ka qenë një knaqësi e jashtë zakonshme, sepse a ju erdi në Çeki për erë të parë, se kështë e vizituar, edhe që këtë e njifnin nga filma, po se këshin parë dhe erdhën shumë gazetarat ditë në gjirim, po pastaj ajo që më habiti është që e kishte pregatitur në mënyrë perfekte tekstin dhe nuk patëm asë një vështirësi komunikimi me të. Aqë më tepër që edhe ne si shqiptarë që e realizonim atë film, të gjithë dinim italisht, edhe Nik Gjelilaj atë skene ka gjiruar italisht, pastaj u dublua në gjuhën që kishte. Vazhdojmë, Jera. Djali juaj e në poetë në gjuhën më tuaja, a është i afta i të betë si ju? Unë mendoj se Eno ka mundësi të betë më mirë se unë, dhe kur të betë më mirë, unë do jem shumë i lumtur. Uskuqe Eno. Uskuqe Eno. Anja. Ti që një vogël, qëfar ke pasur dëshirë të bëheshe? Njëri u kur është i vogël me ndonë, po sidomos kur vjen pasteja vërtet që të realizohet, në matur, kur baron në gjimnazin, me mua ka ndodhur si në ato prallat me mbretit. Dini ato prallat që thotë mbretit ati që i shpëtoj jetën, plotësojnë tre dëshira? Ashtu kam bërë dhe unë 55-56 vjetë për para. Në thiri drejtori shkollës dhe tha, qëfar do në të bësh? Dhe unë e kësha menduar dhe thash, dua të bëm ingjinerë për punim lëkure, sepse kishte në Korç një fabrikë lëkure. Pastaj dëshira e dytë ishte të bësha ingjinerë hidroteknikë,
se po ndërtoheshin hidrocentrale, thashë të bëjmë inxhinier që të jap dritë Shqipërisë. Mirë po drejtori tha, duhet edhe një e tretë. Dhe mua më vinte turp, unë në të vërtet, ajo ishte e para dëshirë, po më vinte turp edhe thash, duhet bëjmë kineast. Drejtori qeshi, po ishte detyruar të shkruante. Dhe e solën rrethanat në mënyrë të tillë që unë u bëra kineast. Mirë. Pyetja e fundit, Vjora. Si të lindi pasioni për të bërë regjizor? Shumë njerëz, edhe ju të gjithë, ju shikoj këtu, keni qejf të bëheni kineast. Ose punoj një televizion. Ju pëlqen filmi juve? Ju pëlqen televizioni? Ju pëlqen filmi, ju pëlqen gjithë bëni. Por pasioni im i vërtet lindi. Desha si gjithë tjerë, unë pata një, kisha një shok shumë të mirë. Ai që e Viktor Gjika, edhe ai shkoi në Moskë për të studiuar kinematografi, se ishte një vit më i madh se unë. Edhe më tronditi mendjen fare sepse më shkruante letra fantastike, letra me shkurtër ishte 10 faqe. Si studionte, çfarë shikonte, këta konte, çfarë bënte. Ç'është kinemaja? Prandaj edhe unë fillova avash avash të mendoj. Dhe fati i madh ishte që kjo dëshirë u realizua, sepse atë vit kishte 2 bursa për Çekoslovaki dhe një prej tyre e mora unë. Mirë, pyetja në fundit e Vangedi. Ju keni bërë shumë filma dhe njëkohësisht keni punuar me shumë aktorë. Cili nga këta aktorë të ka pëlqyer më shumë? Cili është aktori preferuar? Një pyetje shumë e vështirë, sepse nuk dua t'i ndaj, po janë aktorë të vjetër dhe të rinj. Ata na i kanë dhënë bukurinë filmave tona. Kadri Roshi, Violeta Manushi, Tinka Kurti, Robert Drenika. Po, në aktorët e rinj, unë do të veçonja. Unë kam gjiruar për të parë me Matilda Makoçin, me Emandojen, me Anisa Markarianin, por një kohësisht, bashkë me Enon në filmin Trishtimi Zonjës Schneider, zbuluam një yll dhe e quhet Nik Xhelilaj. A ju bëri filmin e ti të parë? Dhe në këto 4 vjet, 5 vjet, a ju ka bërë dhe 4 filmat tjera. E dini ku është Nik Xhelilaj tani, në këto momente, Nik Xhelilaj ynë që flasim dhe atë pyetjen, a mund të fitojmë dhe një Oscar, është në Angli. Ka 3 muaj që gjiron me një regjizor angles, në një film angles, dhe ka një rol kryesor. Ti urojmë Nik Xhelilaj suksese. Pa tjetër, suksese Nikut dhe shpresojmë ta keni dhe tek një njëpse. Mirë, atëre fundit kërkesë që kam unë për ju, zoti Milkani, është një këshill për këta fëmijë ose për këta prindër. Këshilla që ju jepni ju brezit të ri ose brezit të prindërve. Të jini të sinqertë, ta urreni gënjeshtrën, të respektoni prindrit dhe shokët tuaj, dhe kur të vendosni të bëni një profesion, çfarë do qoftë jetë ajo, çfarë do lloj profesioni, të bëni, të keni në shpirt përpjekjen për të bërë më të mirët në atë sektor, në atë profesion. Në rregull? Unë ju falenderoj shumë që keni qenë me ne tek 1001. Shumë faleminderit. Me ne Piro Milkani. Takojmë pas pak ka publicitet. Faleminderit që jeni duke ndjekur 1001 në Top Channel. Është momenti për të prezantuar të ftuarën tonë të dytë për sonte, që do të jetë përballë pyetjeve të fëmijëve. Kush është kjo vajzë që e shohim në këtë foto? Asaj i pëlqente të zihente raki bashkë me gjyshin. Noftat e saj fëmijë kanë qenë pata për shkak të ecurit dhe mastiçi, sepse dëshironte që të ishte gjithmonë pas vëllait të saj Binjak. Luftarake deri në vdekje. Vjen tek 1001 pse me sharmin që e karakterizon Ema Andrea. Janë për binçat e vegjël. To janë për binçat e vegjël. Dua një koment për Emën nga çunat. E di si të duket Ema. Kam një komentesh. E ke fustanin pak të shkurtër, a? Janë vetëm janë e gjatë, ose kam fustanin të shkurtër. Gjorgji. Ah, ja shumë e bukur. Wow. Ta pushon si Gjorgji. Shkoj ta pushoj pa tjetër. Faleminderit. Ha gjë. Je shumë e bukur. Edhe te vitit do të jesh. Kush ma tha ti? Ua, ti je shoku im i kumbulleshkës. Alens? Por
të dhe thoja. Ja, prap. Hello, në të dhe thoja. Fantastike. Ta që t'ju put, gjithve të ta e ma, se... Që kemi në ti? Argista. Ua. Ty të puthë, ty të puthë, gotën se kam puthë. Si jeni? Sa puthje sot, sa puthje sot. U kënaqet? E, kam një kongulesh, kush fiton? E ja, Ema. Ja, u mora menjen, për shti, nuk e di që do ndodhe. Tani, unë nuk e di fare se qëfar do ndodhe, qëfar pjetje shkan. Këta, po pjetjen e pare, kam unë. Si është puna e pata, si e që t'i fëmijë? Unë duke që t'i absolutisht elegante. Po, po, ju, unë kam që në shëndosh. Ki që në shëndosh, e? Kala ma bebe, besh në mërë, edhe i që e kështu. Nuk përqitë e që i thoshin pata? Po ku e kuptoja unë atërë, pas taj ku fillova ta kuptoja ndrova eci. Dhe fillova të eci shumë mirë, edhe eci shumë bukur. Unë nuk e dija që ti kishe një vla binjak. Po? Nuk e dija. Zije që ti me njëri tjetërë? Jo, jo, jo. Keni patur mardënit raport mirë, jo konfliktuale? Shumë të mirë, vlajnë. Unë kam qënë besojt, a shisa si që kujtoj unë, pak më mistrece se Enea, a ishte më paqësorë si... Si qunë edhe zënë, jo, për të zënë. Ndështë edhe sepse vetën filore më bëmbashkë, përste unë shkova në shkollë baleti. Ti ke edhe një vajzë. Sarën. Sarën, si ka qënë fëmiria e Sarën? Kam dhe një motër të madhe. Ke dhe një motër të madhe përveç vlajë binjakë. Nelën, në cilën e kam konsit nga që ishte me madhja, më duke gjithmonë se ajo dinte të gjitha. Kur je i vogël, ashtu duke që fëmija me madhe di të gjitha, po pastaj kupton që edhe aji fëmija që është me matë ka nevoj për ty e ka nevoj për që ta kuptosh. Do dhe Nelën se kam lënë kurre ha, deri kur dilte me shoqe të thosh ajë se të më shtjelim librat, po kure me ndoj të zhije, kuptoj se sa stresi kam shka këtu motrës madhe. Kurse me një, ne, më ndryshe, me një, ishim njësoj. Ishim njësoj nga që... Njësë që jemi edhe sot, në fekë. Po vajza nga nga tjithë, si ka kaluar fëmiria saj? E sarë A ishte shumë ndryshe nga familia jote? Ke bërë besoj krasime, si kemi që në fëmijë si është si janë fëmijë dhe sotë. Po duhet, kur më bëjmë krasime tila, duhet kemi parasysh dhe periudhën që kemi jetu. Sara jeton në një kohë krejtësisht tjetër, ritëm tjetër, njerëzit janë më të hapur, kujdesin në përshkolla është ndryshe, diku që donë në gjëra që ne s'do t'ishim të akord, diku është më i mirë. Jeton në i periudhë më të frikshme. Ne kemi qëmë në qëllës në qaf, e unë e dita është janë kurios të dinë se qëfar është qëllës në qaf. Një lastik i ndyrë që bëhej i pisët, sepse lozi me top gjithë kohës, që të vare i këtu, sepse po të humbiste qëllës i shpis. Ske ishte prap. Dhe që të thot ishim më të pavaru, sepse ne nuk ishte aqë frika tërë, dyërët lieshin hapur, kom shenë të njën e dilnin. Në këtë sens, fëmërija ime ka qenë më e rehatshme, ose po flasë, mami im nuk e ka pas atë stres që kam pasur unë në kundrejtësare, se fëmijet nuk kuptojnë gjësh, do të thot rezik, makina, së respektojnë vizat barda, qërës di gjojmë tani më që ndodhë me fëmijet. Në këtë kuptim ka qenë është ndryshe, prandaj, por unë jam përpjek të t'i përshtatem kohës. A të bënd të ajo pyetje të cilat të linin kështu? Shumë të habitur, kur ishte fëmi? Po, shpesh. Cila ka qënë pyte, cilës ti vërtet s'ke ditur t'i përgjigjesh? Banë në një nga të qudirat? Me thënë të drejtën edhe sot bënë të tila pyete që më vënë në pozit, bënë pyete përveç komplimentave që Sara është shumë fëmi mirë dhe shumë fëmi dashur edhe rritet, ditë rritet për para meje, si kundër se unë përpishem t'jem e vogël dhe t'i përshtate moshës e saj, shpresoj me sukses kur janë për para saj. Ta shtiti të më thua, pyetje që më bënd të janë nga më të ndryshmet. Ashtu besoj si shdoj kemi dhe nësot? Edhe pse s'bije deti, për shumë, kur t'u lojë toka, nga këto që pse është blu, pse është me krip, nga këto pyetje që ti pasaj kuptonë se sa ke studuar në shkollë edhe i fillon studimet nga e para, po këto i kam ditur, se me natyrën dhe me fshatin kam qenë gjithmonë mikesh. Afer. Oke, gati për pyetje për Emën? Tre! Ergjani. Përse ke i qërdor nga baleti? Në një kuptim nuk kam e qërdor nga baleti, po kështu balet klasik nuk bëjmë. O që adorë sepse u bërë aktore, kështu që tashin nuk kam më një gjë, po kam dy. Jam edhe aktore, jam edhe balerin, se kërcej unë. Përse ripon në qikë ndryshe, jo aqë... Do që të kërcej në qikë me Emën? Jo, jo.
Do kërcesti? Hajde kërcejmë çik me emën. Një muzikë ju lutem të kërcejmë pak me emën. Me ditë kërcej. Ditë kërcesti, se do u ti di kërcesh më mirë se. A ditë bësh kështu? Eja të kërcesh pak me emën ti këtu tani, sepse shiko çfarë partnere të shkëlqyer që ke. Muzika maestro. Lucenzo. Mamma, më pëlqen mua. Edhe pëlqen kë? Edhe kërcimin e bëm, bëhemi serios, vazhdojmë me pyetjet. Kush ka pyetje për emën? Gedi. Sa vjeç e ke vajzën? 18 bën në janar. Alensi, shikon sa të rritur që e ka. Po që duken si motra? Duken si motra këto të tjera. Arbana fitoi një vit pushime. Alensi. Si konsideron vajzën, si shoqe apo si vajzë? Dëgjoj emën. Se kjo është një shprehje që përdoret shumë shpesh. Po çfarë ndodh? Sa doon të përpiqem të jem shoqja e saj, sepse kam për detyrë të përpiqem të jem e tillë. Prapë jam mami. Bëhem me rak, do t'jap këshilla, ndonjëherë do t'jap shumë këshilla, siksi shumë. Edhe në këtë moment nuk jam dot shoqe, po në përgjithësi jemi shoqe sepse jemi të sinqerta me njëra tjetrën. Edhe kjo është e rëndësishme. Bjorki. Po, vajza jote të njënë të se jë shumë e bukur. Do pa putja i. Sara është absolutisht më e bukur se unë. Është më njënë shumë, po ka dhe gjyra tjera shumë të mira, të sa unë. Edhe falenderit për komplimenti. Si ke filluar pasionin tënë për baletin? Rastësish kotë fare, me thënë drejten. Shkëndash fare me qenë balerin. Ato këshoqet e mija të lagjes shkonin bënin balet. Edhe unë s'kisha është të bëja, se ne ishim më të pavarurat, ecim në këmbë vetë, nuk ishte nevojt vinte ma me babin në makinë, na qonte, i kemi qenë më mirë në këtë kuptim në fakt. Edhe shoqet e mija shkonin të aty kur është të kinema Millennium, që hecet në këmbë. Aty ka qenë një shtëpi ku fëmijët shkonin dhe bënin artë, muzikë, pikturë, edhe balet. Shoqet e mija shkonin, unë nga që ngelja vetëm të lagja dhe s'kisha me këtë luaja, i thash po mirë po vide unë. E pas të ajashtu ashtu vajtja i mua vete, u futa në shkollë, kisha talent, po nuk kam dash në jërë të bëjmë balerinë. Anja. Cilët aktorë shqiptarë ju pëlqejnë më shumë? Cilët aktorë shqiptarë? Sulejman Pitarka. Është i preferuar i emës. Erxhani. Ishte. Unë di që ti ke luetur një film, një vajzë dhe një djallë. E luajta, që të bëj? E luajta këtë filmin edhe, pasaj në basë të filmit u bërë aktore. Okej, Gedi? Të lodhin problemet adoleshentes të vajzës? Më kanë rritur, më kanë mësuar mua, që... Se duhet gjesh fjallet. Kovaj është? Më kanë mësuar problemet e adoleshentes, që unë të rritem, ta kuptoj tjetrin më mirë. E ke parasysh ti kur të pyet në një shoqe dhe ti thua, o, kam një hall, kam një gjë dhe ëmbas, ose, kur ne i themi njëri tjetrit, si e, mirë, thot ai dhe vazhdon rrugën, e, po ti thua që jam keq, nuk e dëgjon përgjigjen. Gjithmonë njerëzit u ndodh që të mos ta kenë mendjen tek problemet e tjetrit, nuk janë shumë të sinqert me njëri tjetrin. Fakti që Sara u rrit më bëri mua ta dëgjoj mirë tjetrin, problemet, dëshirat, gëzimet, edhe mos mendoj kaq shumë për veten time. Të dhja jam e qartë. E keni marrë vesh? E kuptuat? Paga shumë. Pyetje, kush ka pyetje? Kjo është vita, duhet. Kush ka pyetje? Jera. Është më mirë të jeni prezantuese televizioni apo aktore? Me qënë se jeni prezantuese televizioni. Aktore.
Të bie shkurt është aktore, sepse është profesioni im i parë. Dashuria ime e madhe, për profesionale. E momentit, aktrimi më pëlqen shumë. Televizioni më jep gjëra të tjera, shumë të mira, më ka mësuar gjëra të tjera të reja, shumë të mira, po të më pyesësh dashurinë e parë, nuk e tradhtoj dot edhe aty e kam kokën. Aktrimi. Vazdojmë. Alensi. A e sjell ndonjëherë si adoleshente si vajza jote? E sjell ndonjëherë si adoleshente si vajza jote? Sa herë të duash. Sa herë të duash. Pse? Pse? Sepse e kuptoj që është një moshë ku ti duhet të jesh i lumtur dhe sa herë jam e lumtur, unë jam akoma kurioze. Dua të provoj gjëra, të shikoj gjëra, të ndaloj, kur ecim me makinë, të ndaloj në vende që si njoh, etj. Dhe nëse jam entuziaste dhe jam kurioze, e lë veten që ti jem ashtu kurioze edhe të bëj humor edhe Anja. Më duket bukur më atë është adoleshe. Ti unë as të bukur se më morë mendje. Të morë mendje, me të drejtë, me të drejtë, unë nuk jam shumë e dhënë mbas tyre gjërave, po një shoqe se unë thash do shkoj te kalamajt, edhe ja tha mirë se po t'jap një unaz. Me të drejtën. Të pëlqen shumë unaz ai mos? Sta fal dot mraf pika, nuk është se është e imja. Do kisha fal me gjithë qef. Do blejmë një pastaj më vonë. Vazdojmë. Bjorki. Kush është kënga që këndoja më shpesh, më mirë? Kënga që këndoje më shpesh, më mirë, kënga që të pëlqen më shumë të këndosh. Tani është një këngë që i dedikohet fëmijës, edhe nuk dua ta them se nga që ka dhe nota trishtimi fillojnë qajn mamat. Nisën apo e kurioz. Është një këngë e Ray Charlesit, unë jam provuar me këndullën televizor, po jam e dështuar si këngëtare. Ku teksti është shumë i bukur, sepse është një tekst që mbasi është rritur fëmia dhe ti thua, unë tani duhet të lë të shkosh. Por sa herë kesh nevojë për të mbështetur për një këshill ose për të qarë, unë do të jem gjithmonë atje. Edhe tani kjo është kënga që këndoj tani më së fundmi. Kur isha më e vogël ose më e re, këndoja këngë anglisht që ishin kështu me dashurinë, me vetëminë, oh, sa po qaje, ku diun. Vazdojmë? Diora. Ku ke lindur Sarën? Ke pasur dëshirë të kesh dhe një djalë? Po, e kam akoma. Dëshiron akoma që të bëj një djalë. Do na bësh një djalë? 2, 3, 5. Kur do të bësh 2-3 djalë? Po ja ti shikojmë. Vazdoj me Disi. Do të bësh edhe politikane apo të kërkonin se ti je regjizore, je aktore. Tani je bërë edhe pedagoge, do të bësh edhe politikane. Politikat kanë mbetur me pak fjalë. Me thënë të drejtën ma kanë kërkuar. Për momentin, jo, se duat jem e lirë. Nuk dëshiron. Për momentin nuk dua se dua t'jem e lirë. Gedi. Nëse do t'ishit e famshme dhe do t'ju kërkonin autograf, nëse do t'ishit më shumë dhe do t'ju kërkonin autograf, ju do të bëni si bën vivat në përgjithësi që nuk do t'ja jepni autografin apo do t'ja jepni autograf. Sa është bën vivat përgjithësi? Cili VIP ka bërë kështu që i keni kërkuar autograf? Hajtë nxjerrim çik bojën VIP-ave këtu jam. Gabim. Bën VIP-a që i duket vetja VIP. Kujtoj se janë VIP-a. Dëgjoj Memën, mendoj unë që të je, kur bësh person i njohur publik, është përgjegjësi e madhe dhe është fat i madh. Kështu që këto dy gjëra duhet i vlerësosh dhe t'i respektosh. Se të gjithë njerëzit vlejnë njësoj, në gjithë profesionet e tyre. E rëndësishme është ta bëjnë mirë profesionin. Qofse një njeriu i duket se kjo gjë, pra të qenit i njohur publik, është diçka që i bën të duken më mirë se të tjerët, atëherë për mua duhet të jenë as persona të njohur. Unë sinqerisht, kaq e njohur dhe më pak e njohur dhe më shumë e njohur, do të kem po prapë të mendim. Nëse më kërkojnë një autograf, unë jam e vlerësuar dhe i them faleminderit. Bjorki. A të mbushet e shumë mendja për të bërë kështu? Ço? Një film të mirë? Të mbushet në njerë mëndja për të bërë në një film të mirë kështu. Unë bëj teatër shumë. Filmi nuk varet nga unë, se filmi është një gjë shumë e madhe, është një ndërmarje shumë e madhe, ku duhet jetë si një familje, mami, babi, vllai, tezja, gjaja, si që është një familje e madhe, duhet jenë shumë veta që bëhen bashkë, ku t'jem edhe unë brënda. Deri tani, unë nuk e kam gjetur këtë farefisin ku t'jem pjesë, t'jem besa, një pi. Do të më pëlqente birë, po nuk kam mundësi. Vazhdojmë,
Erxhani. Çfarë kemi gjithë të pyetje? Si bër kaq e gjatë? Si bër kaq e gjatë ti? Vërtet ta dim edhe ne që jemi nga 1-5 vjet. Mos pari ta pyes mamin, po kam përshtypjen që jam bër kaq e gjatë se çfarë pyetje do të them? Mami dhe babi im kanë qenë të gjatë. Babi ka qenë sepse nuk jeton më. Po unë besoj se jam bërë e gjatë sepse jam rritur me ajër fshati. Duhet me shku në fshat, domethënë? Funksionon edhe tash? Duhet të shkuar. Okej. Ecim, Anja. Jam lart në lum. Kur dalim pastaj për jashtë, do më japësh një autograf? O shpirt, po më jet. Më faleminderit. Patjetër. Alensi. Ç'të pëlqen ai shumë që të bësh ashtu ndjem? Të bëja shumë të ju, nuk thash djem unë, thash fëmi. Po, përse ja, të nuk e kam. Se kam të, thash fëmi, po aji... Erdisi. Edisi. Edisi i tha djem edhe unë thash okej. Okay. Do të ketë fëmi, po përse përgjën të bësh fëmi prapë? Po që ke ti? Se përse, ku ka më lezet se kaq? Jeni shumë të ëmbël ju, pra ndaj. Jam të një kalemaj. Gedi. Juve ju pëlqejnë fustanet e gjata apo të shkurtër? Të gjitha. I kam mbajtur të gjata kur ishte e ndaluar, i kam mbajtur të shkurtra kur ishte e ndaluar. Do thuash sepse ja kisha këtë, po s'është e shkurtër shumë kjo, se më të harruar. Tani ata atë po shohin gjithkohë, s'unë nuk e di. Pyesim publikun si ju duket fustani jemi. Mirë, është normal, është normal. Ma ke të Arbana nuk është. Ma ke të Arbana nuk është, Arbana të falenderon. Shumë të keqëm? Ju fare, Arbana, si shkojnë. E ke të shkurtër sepse duke që dhe si vajzë vogël. Edhe duke si vajzë vogël. Ajo është jeni shumë të mirë, jeni bërë ekspert. Letë në shajneve në përrevista, ja ku ju kemi juve. Vazhdojmë. Të shajnë në përrevista. Gedi. Si ke pasë mardhënjet me djemë kur ke qene vogë? Kotë fare, në kuptimin që unë e kam kujtu se janë shok. Edhe shok, dhe nuk kemi ne si qeni ju sotë. Dhe kam filluar të pëlqej një djalë nga larkë, për shumë që kërë e takova në basa vitë është asim më kështë. Sim ka pëlqy kë? Për 2-3 vjetë, deri kur kam mbaruar, po thuaj se vitin e 4 të gjimnazë. Për mua kanë qënë në shokë, jam rritur në fakt dhe në një ambjet në që që shkolla e baletit, ku ti me djemë të rije gjithë ditën, dhe ndryshe nga shkollat e tjera nuk ishe këto... komplekse është fjallë që se kuptojnë. Nuk ndjeshe kesh, nuk ndjeshe në siklet. Nuk ndjeshe kesh, kishe siklet. Pas taj, nuk i kam ditur kur, nuk i besoj se diti menagjoj mardhënjet me buq, që deklarat e shova. Nuk i menagjoj, Ema Andrea, 2 pika, kry artikull, nuk diti menagjoj mardhënjet me burrat. U puzët, bo, dhe kjo është e fort. Ja, 1 minut, me qunat. Me qunat. Në basi sinceriteti i tej për më vjen keqë. Që ke për vetës ti. Ne i sërdo. Qëfar pyte kishe gjeti vazhdimë? Si e ka marrë burin, nëse nuk e ka mirë mardhënjet. A, si e mora. Nuk thashtë si ka mirë. Thashtë kam ditur ti menagjoj. Ja, pra. Kam ditur ti menagjoj. Mirë. Ema, të luta, po të shkosht e këfinjet, falemderit. Kemi një kamera të Devisit, e shojnë bashkë dhe këthemi. Devis, të shkoj një sekundë të drejtë Oresha? Nuk vënoj, merda. Fansi, Arbanës. I të shmëndër. E në Fansi të shmëndër, dua shumë Arbanës. E pa parë. E... Ta shofi që ka banë, po këtë... Këtë fshjeri që ku... Në shetë të poshtë e ma, kur i Arbanë, ali këtë? Kua... Apo të rikë tuë? Të shkërë. Nuk e më këtu? Si të latë të rrinë. Po mirë, po rrinë këtu më. Po mos i të gjërë të kur të vja e o mirë. Po fshinë këtu më. Ush, mos i të gjërë, mos i të gjërë. Nuk të bërë, a? Da. Të qërë. Hajde, Devis, tani du të vazhdojmë intervistën. Hajde. Dhe i kam e mërë të. Hajde. Ullë. Po pëse qesh? Jo, jo, më qesh. Pëse të vjen për qeshu? O, më vje. A, më së qesh vratë. Qërë do t'i këtu? Qërë do t'i këtu? Po pra kërë do t'i këtu? Po si të mërë për jashtë, po si mërë për jashtë, po pëse i një mërë të këtu? Po ti mërë për jashtë, po i këtu tani. Po i këtu tani. Po i këtu tani.
Jeza dhe ade. Pse i lëshët futët? A ta shëzyra është në minja? Va, va ja, këmë rrinte. Qa donë të njerë? Mirë, po shkuj një sekundë drejtoresha, rri këtu më ruaj zyrën, në mos lërë asë një rishët futet. Mirë? Nuk vënohen. Po rishëm të dhe. Po, i kore ti da një thuaj. Në të shmonde. Ti zoti maf. Hajde, bravo që se ke lënë. Fa hyri i qikë si a pashun, hyri i gjusën këmbe. Hyri i gjusën këmbe? Pa. Po, shtri. Ta shdoj më pytjet. Ups. Alo. Unë jam duke bërë një audicion tani me një djalë të vogël që quhet Davis. Është shumë simpatik. Shumë i këndshëm. Ai është përgjigjur shumë mirë të gjitha pyetjeve. Edhe është i sinqert dhe diçka ka bërë gjë më të bukur që vjen një fans i imi që dëshiron që të më bëjë mua foto dhe ai nuk e lë. Nuk e ka lënë as ty brenda. Është i jashtëzakonshëm. Unë jam knajshur me këtë sot. Po i zgjuar. I e përgjigjet e drejt për drejta. Po, po. Është gjithmonë i fokusuar vetëm tek unë. E kuptoj. Po pra po. Me gjitha të duhet parë, që të gjithë duhet parë, si dhe shkoj dhejnë momentin e fundit audicioni, se nuk janë gjëra që vendosen ka shletë, nuk janë vendime që meren kolaj. Më ndo qatë mija. Në? Okej. Okay. Flasim pra. E njove që a i thash? O, mëse ka hapur ira. Ja. Për ne. Ku shë rrash? Ku të rrë nga të pas të valinë. More, ti pas ke qënë, more! O të pas ke qënë, more! Po i more me gjithë foto, po nuk dua foto, po i more me... Po i more se më të shmëndë, po i more se më të shmëndë, po i more! Po sa mirë që e pe vërtet, se do na kishte bërë foto. Me revistat. Po pra, i është problemi i madh që na i nxjerrin kështu pa mendje. Po nuk lejohen fotot në përzyra. Davis, më tregoj një çik, kishe frikë nga ideali? Ja. Pse nuk e lej që të futej brenda? Se do të bënda foto. Po për qaj do në foto taj? Nuk e di. Nuk e di se për qaj do në foto? Nuk e di. Mirë, mirë. Për qfar hëmë? Se e bukur. Ti rofsh me shpirtë, po si duan për atë fotot. Atëhere, dëgjoni me vëmendje tani. Ema do t'ju jap disa këshilla. Janë disa komendamente. Që Ema ju jep fëmijëve, që ta shohësh aty tani duke si njëri nga ata. Jetërsi si njëra nga fëmijët. I bështë shumë në këshilla gozës. Qëfar këshilla që ke dhe në vajzës të ndë që do t'i apësh edhe fëmijëve? Një në të në e thonë. Po, si të rutullohem. Ja, kështu. A, shtu të. Ka më një problem, regjizori, ta shi më shanë, mua e dion, po. Ska problem, jo, je në plan. Ta shi njësë nga eksperienca që kam me Sarën. Do t'i japë dy këshilla. Një, do t'i japë dy këshilla nëse ju i pranoni. Këshillat në njerë dhe i pranon dhe si pranon. Thoni gjithmonë fjallën e mirë mamit dhe babit kur dilni nga dera. Edhe kërkojnë edhe që t'ja o thonë fjallën e mirë kur dilni nga dera. Në shpisë. Që ikon mamin punë, ose ju vekni në shkollë. Po mirë, kur ikon ti, kur delti nga shpia, që del poshtë, ose mami del për të bërë pazar, nuk e... Mami nuk ikon, di ma matrë në shpia. Po mirë, mirë, kur ikon ti që del, thojnë e gjithmonë të kam gjanë, ose edhe thojnë dhe kërkoja në që thonë që të kam gjanë. Edhe miru pafshin, po dhe të kam gjanë, se duhet jetë fjalla e fundit kur njerë ju del nga shpia, ose të dua shumë, e para shkjo. Dhe i dyta, po prap nga eksperienca që kam me Sarën.
Juve ju vizatoni, po? Unë kam vizatuar me bojra, për... Me lapsa, me bojra, okej. Okay. Unë kam bojra për Juve. Bravo, dhe bësh piktor? Pa. Okay. Edhe futbolist, doktor. Edhe doktor dhe futbolist. E ma mund mbaroj dhe nesër në qofë se vazhdo në dialogu. Vizatoni ju dhe ndonjëri ju mbarojnë fletat e vizatimit? Mua akoma jo. Po mi, kur të mbarojnë të fletat e vizatimit? Kur mbarojnë fletat e vizatimit, po ju doni akoma të vizatoni, kini parasysh që janë gjithmonë muret. E shtëpis të cilat mund të vizatoni. Unë do t'ja se... Këshilë është kjo, po është të mështë të... Jo, jo, është këshilë e vërtet, sepse kështu edhe ju do shprek një talentin tuaj. Jo, edhe mami, edhe njerëzi që do vinë në shpi do kuptojnë që kjo është shpi që ka një fmi që kryon. Sa po humbe disa fansa, Ema? Kemi prinder këtu në panel. Unë të ashtë, ti mundem të themë e prinderve? Unë sinqerisht e kam këtë. Që kur fmija vizaton në mur, gjyshen për gjithësisë duan. Në me thënë që e dëmë shumë. Jo, po është e bukur që ti kur kthehesh e ke vizatimin aty dhe kushdo që hynë në shtëpi e kupton që këtu ka një fëmijë, ka një jetë, ka një shpirt edhe ka dhe një fëmijë që vizaton. Një zonjë aty e bëri, a jeni te rrezim? Po ja, po unë e kam lejuar edhe është shumë e bukur kur hynë në shtëpi edhe shikoj juve bëjeni se tek e fundit një furçë do edhe lirohet muhabeti. Një furçë e vogël 2 minuta. Nëse është një gjë e madhe. Ema, shumë falenderoj që ishe me ne sot për ballë fëmijëve. U kënaqët me emën ju? Albana, të them diçka. Po, patjetër. Unë gjithë. Jo. Në mur kam një balkon dhe aty shkruaj të gjitha ushtrimet e matematikës. Do jetë kujtim shumë i bukur. Do me thëmë blenë edhe për ushtrimet e matematikës kjo? Me që të duan ata, mjafton që ju t'jeni kreativ. Kthehemi pas pak, publicitet, kthehemi pas pak. Falemderit që jeni duke ndjekur 1001 pse, edhe pse sonte është data 26, kemi futur gjithsesi në atmosferën e festave të nëntorit. Dhe ne bashkë me fëmijët jemi përpjekur që të rikthejmë disa fakte historike në program, duke mësuar nga ta për figura të rëndësishme historike, si për shembull Ismail Qemali apo Skënderbeu. Do të shohim bashkë të klip dhe pastaj rikthehemi një herë në studio me komentet. Skënderbeu është një qëri me kapele. Me dhi që e ka këtë. Me dhi? Qëri me një këshu, si qënë ato... Pelerin? E, pelerin. Qa punë e bënë? Për të mbrojtur njerëzit. Ismail Qemali është ai që ngriti flamurit. Ngriti para luftës. Që të ndaloj lufta. Po e kam bërë ku i kam në ekskursion me Vlorë, në shkollën. E të merë ogjerve Ismail Qemali. E diti që është himne? Nuk e di? S'ke dëgjuar asë në njëherë për himne? Nuk e kam dëgjuar asë një fjallë. Asë këtë si fjallë, s'ke dëgjuar asë një himne? Po fjallë. Rek flamuri të përbashkua. Po ti se nuk se këm. Rreth flamurit dhe përbashkuar në luft... Si si është e kësë vaj më ndon? Fër, më thë, më thush pak si fillon? Rreth flamurit të përbashkuar me një qëllim dhe një dëshir. Me një dëshirë, me një qëllë, të gjitha të ndukave tu, të besëm për shpoti. Rej luftës veqa i largohe, që është lindur pra fëgo. Kush është tri burë, nuk freksohet, por vdes, por vdes si një dëshmon. A ke parë një flamur shqiptar? Qa në gjyra? Në gjyrë të kuqe. Po? Dhe në gjyrë të kafe. Është kuqe dhe me gëzi. Pse është kuqe si? Se kuqe është e malë jo këshu. Nësa e zeza është kaba e flamurit. Ty flamur të duam shumë, ti për nenën e babë, për dy gjaku dhe rëzinë, të flamur kuq me shkap. Pse është flamuri ynë kuqezi? Kuqezi?
sepse edhe Shqipëria kështu e meriton të jetë, ku që zi. Ja ti kishin disa nga përgjigjet e fëmijëve, ku që zi. E kuptua tani pse janë veshur unë sot kështu, ku që zi, sepse jemi përpara festave të rëndësishme kombëtare. Ju e dini himnin? Po. Do ta këndojmë të gjithë bashkë himnin? Po. Gati? Po. Gati? Po. Atëherë, 3, 2, 1 në këmbë të gjithë. Me dorën këtu. Bravo. Ka mikrofona si bëj. Gati? Po. 3, 2, 1. Reklamuri të përbashkuar me një dëshirë. Sa i mjeti! Të gjitha tje duke u betuar, të lidhim besën për shpëtim. Prej lufteve qa i largohet, që të lidhru sa u të kushë se dura, u të qojnë, por desë, por desë një dërë të qojnë. Bravo, Roxinia! Faleminderit, Skim. E kuptove ti tani se çfarë është himni? E kuptove ti tani se çfarë është himni? Himni është kënga e Shqipërisë, një këngë të cilën duhet ta dimë të gjithë, një këngë të cilën ne duhet ta këndojmë jo vetëm një herë në vit, por sa herë që të na shkojë mendja për Shqipërinë tonë të dashur që ta duam gjithmonë shumë. Mirë? Do ta shikojmë. Do ta shikojmë në vazhdim. Mirë, mund të shkosh aty bashkë me flamurin tënd. Faleminderit Daniel që erdhe me këtë surprizë kaq të bukur. Urt e urt, pa fjalë, vjen edhe gjithsesi e bën shownëve Danieli tek 1001 pse. Mirë, tani me kënaqësi do të prezantojmë një yll të muzikës shqiptare. Por përpara shumë vitesh kur ajo ka qenë fëmijë, ka qenë një çerre, një micke vogël, një mistrece që me ato llastiqet e veta, teksa kishte ndonjë spektator që nuk ia pëlqente zërin ose këngën, nuk nguronte të dëgjuante. Ne do të ftojmë tek 1001 pse. Sot për kënaqësinë e fëmijëve, por dhe tuajën? Unë e di. Irmi Halimova! Irmi Halimova! Ja tek është Irmi Halimova për para fëmijëve, ndërkohë që na shoqëron fotografitë tua, cilat unë doja t'i komentonim. Atëherë, këtu jam në pallatin e pionerëve, kam qenë dikur rreth 10 vjeç dhe videoklip nuk bënin atëherë, por ky ka qenë videoklipi im i parë në një farë mënyrë. Në një farë mënyrë kjo ka qenë kënga e parë Mirela apo jo? Gabimi Mireles. Gabimi Mireles. Irma, ti si e karakterizon veten tënde si një fëmijë çapkën, si ka qenë fëmijëria jote? Ka qenë një fëmijëri e mbushur me bëma? Llastiqet i di. Po jo, nuk kanë, domethënë llastiqet thjesht kanë qenë një simbol i atij karakterit tim ashtu të lëvizshëm, po jo se kanë qenë shumë të dashura për mua. Po të më thoshi për sot do t'i mbaja me shumë dëshirë për të dëgjuar ca gjëra, po pastaj do ta them. Domethënë fëmijëria ime ka qenë si e gjithë fëmijëve, me një spektër shumë të gjerë, herë ndrojtur, herë lëshuar, herë turpshme, herë pa turp. Domethënë në të gjithë ato botën që ka ai fëmijëve, ashtu ka qenë. Ty të ka rritur gjyshërit apo prindrit? Jo, unë jam rritur nga prind, jam rritur në Çerdhe dhe në Kopësht. Në Çerdhe dhe në Kopësht, edukatoret. Po, te edukatoret, po. Kam pasur të mira dhe besoj që... E ke patur qef Çerdhen apo ke qenë nga ato fëmijët që me zizgjoheshin? Jo, nuk e ka... Vazhdoj ta kem këtë si fat që nga fëmiria, do me thonë me zizgjohem në mëngjes. Po, kemi qenë të detyruar, kështu që... Me zizgjohesha, nuk kisha qenë. Qërë mbarë nga Çerdhja? Mami më thotë dhe babi më thotë që ti ke qenë në çertë distrofike se ke qenë një fëmijë azmatik. Unë vetëm këtë nuk e besoj, që punën e kam me mushkëridhet, kem qenë një fëmijë azmatik. Nuk e di, duhet të çuditshme. Nuk marrok truri. Kurse pastaj kopshti e këto mututje, nuk e di. Gjithsesi fëmijëria mbetet e bukur përballë fëmijëve. Je gati për t'i kshuar kureshtjen? Jam krejtësisht gati. Nga çfarë, nga cila pyetje ke më shumë frikë? Në fakt më shumë frikë kam nga kjo këtu. Nga Devisi? Nga Bjorki. Po, nga Bjorki. Po, Bjorki, pyetja e parë është për ty.
A, e ke bëm një gabimin e Mirelës, të shua shemrin të ka autobuzi? E kam bërë shumë herë këtë gabimin e Mirelës. Si dhe karikën që ta ulin një, mëse duhet ullor. E kam bërë shumë herë. Faleminderit, Beso. Atëherë, e kam bërë gabimin e Mirelës. Serxhani. Të kam pëlqyer me të vërtet, ka i shumë kafshët? Kafshët, po, unë i dua shumë kafshët dhe kam një marrëdhënie të mirë me to. Kam pasur një mace, edhe që kur më ka ngordur macja, jam betuar, me që e kam vuajtur shumë, dhe më thënë, më ka ardhur shumë keq kur ngordi macja, jam betuar që nuk do të marrë më kafsh. O, sa keq. Kam qenë një mace, kam pasur edhe dëmin. Ke pasur edhe dëmin. Dëmin me macën si shkonin? Mirë, po i mbronte nëna mint. I mbronte nëna mint? Dy. Të dy mint i mbronte nëna. Nëna ishte me mint. Po. Ti që ke bërë këngën kush ka vajza botën kap? Ti ke dhe ti ke djalë. Pse ke bërë për vajzën dhe s'e ke bërë për djalin tënd? Pu shmëzeti. Po, dëgjoj. E di pse kam bërë këtë këngën për vajza? Se gjithmonë ndiem, mendoj që janë shumë të fortë, janë luftarak, edhe ata edhe po si u bëm neve këngë këndojnë vetë për veten e tyre. E kështu që unë thashë të bëj një këngë për vajza. E dini ju atë këngën? Kush ka vajza botën ka? Ja, ja. Unë e di. Hë? Kush ka vajza botën ka? Gjorku! Po, ti këndove këngën, kush ka vajza botën ka? Po, melodia ishte asaj këngës të kababi qun. I nga truar pak, kababa qun. Në të visi, ke pyti ti po? Cila është kënga jote preferuar? Cila është kënga jote preferuar? Oh, kënga ime preferuar? Unë kam shumë këngë, po, që më pëlqejnë mua. Ti do thuash nga të që këndoj unë, apo nga të këngët e të tjerëve? Nga ato që këndon ti. A, nga këngët që këndoj unë. Prit, nga këngët që këndoj unë... Dale, kush më pëlqen? Në këj e lidhur më shumë. Më pëlqen një këngë, po që ju nuk e njifni, po që më pëlqen vetë mua, është një këngë një jetë me ty. Është një këngë shumë e qetë, këngë e bukur, e kam kënduar yhy këtu e 10 vjetë, ose 15 vjetë për para. Ajo më pëlqen mua. Bjorki, më qeset kamera. Kush ka vajza poton ka? Nga e di ti? Ti ke vetëm një qunë. Nga e di unë që kush ka vajza botën ka. Po ja. I datë ripit e misionit, apo është? Po ja. Ja po të themë, për shumë, ne ke shpia ime, jemi tre vajza, jemi tre motra. Edhe unë e kam dëgjuar mamin tim që gjithmonë thotë, lumë si unë që kam vajza, lumë si unë që kam vajza. Prandaj e ka për këngën. Anja. Dhe motrën tuaj dueni si dy motra, apo e zjeni shpesh? Për motrat, si ke raportet? Me motrat, Eranda, të paktën Eranda, është 10 vjetë më e vogël se mua. Dhe ku dy motra kanë shumë diferencë, njëra me tjetrën, kuptohet që gjithmonë njëra luan rolin e mamas, po themi, dhe unë kam qenë gjithmonë në këtë pozicion me Erandën. Kurse me motrën tjetër që ka qenë 2 vjetë poshtë meje, kemi shkuar mirë dhe mirë, kemi shkuar shumë mirë. Se dikush duhet tjetë tolerante, kuptonë, dhe më duket se unë e kam edhe këtë cilësi, më duket. Jera. Unë di që keni dhe një motër tjender përveç e randës, pa ajo këndonë? Ajo ka vesh për muzikë, po jo, ajo është marrë me lullet. Dë më thënë, ka bërë bachet bukura, lullet bukura, dë më thënë, nuk është marrë me këngë. Po të ishte këtu një vajzë në Mirema, dhe thështë, po tja, di ti ujës është lullet? Di ti ujës, di, po si zdi? Di ti ujës. Argista? Pse ke burritur aq? Pse ke burritur aq? Pse e kam burin të, dhe se ku e ke parë të burin tim? Ku e ke parë? E kam pa. E ke parë? Pse e kam burin të aq? Po se, unë e kam lënë atë që a i të mendohet shumë dhe duke me mënduar shumë i ka rënë dhe flokët. Anja? Pse ke vendosër të lësh flokët me të kuqe? Po, unë mendoj për portretin tim që e kam pak tegër, më duket mua vetja kështu, po kjo është gjykimi im, vetëm për mua. Edhe për mos ta egërsuar dhe më shumë, dhe me që zeza shumë gjyre erët, unë them ti qel pak, dhe duke bërë të kuqe, mendoj që më duke më e qeshur. Si mendoni ju? Duket mirë, e? Djora? Kur kanë lidur motrat e tua, ke dashur edhe një vëlla? Unë kam dy vëlla. Dy vëlezër. Kam dy vëlla. Jo një, po dy. Kam dy. Kam dy vëlezër edhe dy motra. Dhe më thënë e jemi 5 fëmijë. Kështu që i ka të gjitha. Bjorki?
A do kënor dhe njerë në festivalin e Europian? Unë besoj që mbesa ime do të shkoj atje, unë ja. Nuk do, pa pse nuk do këndosh në njerë atje? Po, nuk do këndosh, sepse basi kam dhëndër heqen nga garat, besoj që nuk kam, nuk kam dhe të drejt. Si kundër shkojnë këngtarë që dalin nga garat. E disi? Kam dëgjuar se ti nuk e ke marrë mbi emrin e burrit. Mos ka marrë gjë burri mbi emrin tënd? Jo, pritë sot. Jo. Do të me shumë shkurt fare do them, domethënë si e kam mbi emrin. Ditën që jam martuar, unë e kam ndruar mbi emrin dhe e kam bër Kaso, ashtu siç e ka dhe burri im. Dhe për shkak të figurës që isha më e njohur pa e marrë këtë mbiemër, u detyrova që më vonë, jo unë, po më detyruan të tjerët, mi shkruan me mbiemër Libohova gjithçka. Dhe kur shkoja nëpër Arka, nëpër banka, do të gjithë më njihnin me mbiemër Libohova. Dhe kështu që unë jam detyruar që mbasi u martova, mbasi e mora mbiemërin Kaso, shkova në gjendje civile edhe doja t'i mbaja të dy mbiemrat. Gjendja civile nuk ma lejoi këtë fakt dhe më tha o njërin o tjetrin. Edhe kështu që unë detyrova ta mbaj prap Libohova. Ke parti kështu? Ha. Ti mirë, po burri e ka marrë mbiemrin tënd tani si përfundim apo? Burri im nuk është nga fshati grua, është nga fshati vet. Ka mbiemrin e vet. Gedi. A të pëlqen Asudja? Asudja më pëlqen shumë, edhe gatua edhe vetë, edhe halve, edhe asude, edhe çeshme e keqja dhe më pëlqen dhe mbërësira. E pëlqen shumë mbërësira. Kemi dhe ne një djalë që i pëlqen Asudja shumë, është me Tioni. Ke ngrënë Asude këtë javë me Tion? Jo, pse? S'ka të bërë në shtëpi? Ju në bëj shumë të mirë me rushtë të thate. Do ta marrësh ditë për drejtë se vdes për Asude. E gatuaj vetë. Vazhdojmë, Devisi. A të pëlqen fasulet? Po fasulet. Fasulet më pëlqen kur është ftot edhe kur ka ullinj edhe presh. Ullinj, presh, fasulet. Çfarë po. Menuje, Djora? Fasule. Kur të mbaron intervistën, mund të na këndosh një këngë? Po mund ta këndosh tani, po të duash ti. Doni që ta këndosh tani këngën? Hajde. Dëgjoj. Çfarë këngë do këndojmë? A do ta zgjidhni juve? Çfarë këngë doni juve? Çfarë këngë doni juve që të këndoni? Të këndoni një këngë për kalamaj? Jo. Po, miau. Patjetër shi. Miau, miau. Mirë. Ku ta këndoj? Ktu në këmbë? Miau, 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 një maqo pytyrën lau, gjyshja i me kule pa, do të bjerë shina ta, por petri ti vlajim, që di mirë zdo mësim, i tha gjyshes kur skare, jo nuk bje shimi dhe, Alensi. Djeli ju ku ka dëgjuar këngën që keni bërë kush ka vajza botën ka, është ankuar? Mbas edhe është ankuar, po mos të ka thënë gjë, po ka qenë shumë i vogël, se kënga është goxha, shumë e vjetër, nuk është ka një 15 vjet, ndoshta që është bërë si këngë dhe ka qenë i vogël atëherë. Po tashi që është rritur, tot. Jo, nuk është ankuar. Bjorki. A je bërë vjerë? Jo, jam kandidate për vjerë. Jam në pritje. Ja, ty afër? Ja, ty afër. Se ka në iqë. Po, kur të bësh vjerë, do të duash në ufë. Shumë. Nusja me siguri po në ndjek. Me siguri, ajo nusja që unë akoma nuk e di tamam, kush është, e kam vetëm kështu thashë e them naj, do me thënë, por që
Unë mendoj që këto nuset që janë, që vinë sot, të gjitha nuset, do më thonë që duan të martohen sot, duan që ta kenë atë lirinë e vetë pa kontrolin e vjerës. Dhe unë mendoj që ditën e parë do t'ja japë këtë liri. Do më thonë, unë do të marë atë që rosin, tim. Edhe nuset. Edhe nusen me gjithë djalin do të atojnë në një shtëpi tjetër dhe ata të rritë të jetojnë të lumtur në jetën e tyre. Unë kështu mendoj. Kështu që nuse e qetë, ke shpinë të ndë, jera hapë. Vjora! Kua që burit tëndë e ke lënë që të mendojt, pra nda i ka rënë flokët. Kush ka qënë mendimi ti më i mirë që ti e ke marë më të mirë? Mendimi ati më i mirë është që më mori mua për grua. Qa këngë ju këndoj e fëmijëve kur ishin të vej, djalit kur ishte i vogël? Ja, ta këndoj tani me njerë. Laj, laj, ullu laj, flimor djale, flimos qaj, na ta mbylli syte saj. Kështu një nula që këndoja. Më si zërgjumi, pra ndaj se vazhdoj. Mirë, bravo, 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 bravo. Mirë, ima dua të ndaj me ty tani diçka shumë të bukur që ne kemi përgatitur gjatë javës. Besoj të gjithë e keni parasysh filmin e famshëm Nëntori 2. Ne bashkë me fëmijët, unë bashkë me fëmijët, Marigoja bashkë me Ismail Qemalin edhe me Luigi Gurakuqin e me të tjerët, kemi skenuar një pjesë të filmit gjatë javës, dhe duam të transmetojmë për shikuesit tanë një nga skenat e filmit Nëntori 2 në variantin 1001 pse. Shojmë bashkë. Daniel, do vritet e paeli apo jo? Jo, do bërë la njëra ti. Nëntori 2, 1001 pse? Buka e Shqipëris dhe kripa jo së tyre. Të bëth dita 1001. Për sa kohë do të përkujtohet dita flamurit, do të kujtohet edhe emri ytë. Ky Ismailja, po në i gjohën këtë rast, meri qik bukë. Meri bukën, pas të meri bukën. Flamurin. Nëntori 2, 1001 pse? E gëzofshim Shqipërinë. Peshqesh nga vajzat e Vlorës sëmë. I që bukën, Joni? Si të quajnë ty, moj bi? Marigo. Teksi, edhe një. Ajde, shumë mirë ishte, po përpara. Apo të një, ja, shumë një. Pora, si kësën kush janë, në moment. Nëntori 2, 1001 pse, dubël 8. Të bëv dita 1001. Për sa kohë që të kujtohet dita flamurit, dhe të kujtohet edhe një mërët, moj di. Arrobat a pusë. Nuk e pufe, dhe njerë. 1001 herë. Nëntori 2, 1001 pse, dubël 9. Për sa kohë që do të kujtohet dita flamurit? E po, që shkimo? Nëntori 2, 1001 pse, dubël 10. Dhe përkujtohet të dhe emri ytë, moj bi. Bëje me primin, pastaj ku e fjallën. Nëntori 2, 1001 pse, dubël 11. Peshqesh? Tre, katër, ici! Nëntori 2, 1001 pse, dubël 12. Buka e Shqipëris dhe kripa jonë, zëtë. Nëntori 2, 1001 pse, dubël 13. Buka e Shqipëris dhe kripa jonë, zëtë. Qa vini të merë një bukën direkt, ju, më? Nëntori 2, 1001 pse, dubël 14. Peshqesh nga vajzat e Florës. Tëra buka. E di. Nëntori 2, 1001 pse, dubël 16. Do të
do të kujtohet edhe emri yt, moj bi. Të thash. Po ne putha, o e putha. Nëntori 2 1700 18. Buka e Shqipërisë dhe kripa jonë sot ty. Të bëv dita 1000. Ta gëzofshim Shqipërinë. Peshqesh nga vajzat e Florës sot. Si të quaj, moj bi? Ariko. Përsa kohë që do të përkujtohet dita flamurit, do të kujtohet dhe emri yt, moj bi. Vejgjël, për Edisin, për Bjorkin, për Danielin dhe për Erxhanin. Mirë, dal nga dal, po vim në fund. Me gjitha të, unë dua të ambaj Irmën edhe pak qaste, sepse kemi ardhur në një moment shumë të bukur që për më tepër është surprizë. Jera, eja këtu. Kushe ka ditë lindjen sot? Unë. Jera ka ditë lindjen. Dhe neve, Jera, pa. Jonë e dashur, pa. Unë bashkë me të gjithë fëmijët e tjerë të panelit e 1001 pse, pa. U përpoqëm të bëjmë një surprizë për ty, vetëm se patëm ca peripeci të vogla rrugës. Të ftoj të shohim bashkë tek monitori. Jam këtu së bashku me fëmijët e 1001 pse, janë të gjithë, dhe me një nga pasticherët më të mirë që ekziston në Shqipëri, me Kolin. Janë të kemi së bashku për një tortë të madhe të bukur që t'i bëjmë jetës. Si do t'ja bëjmë tortën, me çfarë shije? E di una, me lajsi, me çokoladë, edhe me tërqanë. Po jam. Shkopa t'i vëmë për çfarë? Për veshë! Shumërime për ty, shumërime për ty, shumërime për jetën, Me qënë se ne të kemi vënë edhe Qirjun me numërin 7, sepse ti bën 7 vjeç. Pa, 7 bëj. Atëherë, do mendosh një dëshirë. Në qofë se do, mund nga të regosh edhe neve dëshirën dhe ta mendosh shumë e zë të lartë. Në qofë se nuk do, mund ta mendosh me mëndje dhe të uroj me që zemër shtë të plëtsorë. Mirë. Bohova ditë lindjen, edhe 100. Atëherë shko që të puthesh më prapë. Po. Se kemi gatuar ne me duart tona. Hajt kjo. Hajt. Në jetën tënde do marrësh edhe 17, 18 torta të tjera, po këtë ditë lindje që e shohin 1 milion spektator, nuk do të harrosh kur, apo jo? Qa do them? Ju hajt tort?
Ju hajë tortë? Do të hajë tortë? Hajë keni me prapë të hajë tortën! Mikro, si do të hajë? Me gishtë? Me gishtë do të hajë? Dua dhe unë, dua dhe unë. Atëherë, teksa fëmijët hanë tortën, bashkë me të rriturit, si të doni, me gishta, pa gishta, me gishta do të hanë. Unë falenderoj të gjithë që ja keni ndjekur, falenderoj AMC-n për mbështetjen, faleminderit AMC, e shohim botën plot kurreshtje, ndërkohë që bashkë do takohemi sërish të shtunën e ardhshme me një tjetër spektakël të shkëlqyer të 1001 pse. Faleminderit që na keni ndjekur. Natë mirë gjithëve.